Leonida, të përshëndes. Dy automjete të cilat digjen, njëra aksidentalisht tjetra dyshohet se është vendosur zjarri qëllimisht, është e një kryeinxhinieri i cili punon në OSHE. Çfarë është mësuar deri në këtë moment edhe në zonën ku automjetet kanë qenë të parkuara, për cilat ti do ta shpjegosh mjaft mirë? A ka patur kamera sigurie që mund të shohin të gjithë dinamikat dhe mund të zbardhin këtë ngjarje? Përshëndetje Fabiola, faktikisht është një lagje, është lagja numër 17, është në një zonë ku njihet si URT-ja, ku pas shpinës time ndodheshin të parkuara dy automjete, njëra prej tyre e kryeinxhinierit të OSHE-s, zotit Arben Alushi, e cila fillimisht ka qenë ajo e cila ka marrë zjarr fillimisht nga një person i cili ka qenë i maskuar dhe me kapelën në kokë, por që është kapur mjaft mirë nga kamrat e sigurisë që ndodhen këtu të një shkolle private, ku edhe personi i cili ka vënë plakën këtij automjeti duket qartë dhe pastër, për vetë faktin se në qendër të këtij mini sheshi ka qenë edhe një projektor i cili rrite sipër automjeteve dhe çka do të thotë që ka qenë shumë e pastër pamja e fiksuar nga kamrat e sigurisë. Sigurisht nuk duket qartë fytyra e tij, por policia ka mjetet e saj për të mundur identifikimin dhe po punon, është angazhuar maksimalisht për ta zbardhur këtë ngjarje. Sipas një komunikimi që unë pata me vetë kryeinxhinierin Arben Alushi, më tha se nuk ka konflikte të hapura me persona të tjerë. Shkak mund të jetë në një incident që mund të ndodhur në punë, por që në ndjenjen e tij nuk mund ta çojnë kaq larg, sa mund të ketë çuar deri në djegjen e automjetit. Ai po merret sërish në pyetje nga ana e grupit të hetimit, i cili është ngritur apo stafat për të hetuar këtë ngjarje, por deri në këtë moment nuk kemi një shkak konkret të pse i vendosur zjarri automjetit të kryeinxhinierit të OSHE-s. Gjithsesi, policia po punon edhe me kamrat të tjera, jo vetëm me kamrat që kanë qenë në vendin e ngjarjes, por edhe me kamrat në zonë, të cilat po mblidhen dhe po kyren nga ana e grupit të hetimit për të parë se nga ka kaluar personi i cili është shfaqur përpara automjetit të Arben Alushit me një qese në dorë dhe i maskuar dhe me një kapele në kokë. Fillimisht i ka hedhur një sasi të konsiderueshme në kapanon automjetit dhe më pas i ka vënë zjarrin dhe është larguar sërish në drejtimin në të cilin ai kishte ardhur. Më pas është futur në errësirë në lagje të ndryshme, në zona të ndryshme të lagjes së numër 17 këtu në qytetin e Durrësit dhe ka humbur gjurmët në thelbin e saj. Leonida, flasim për pronarin e këtij automjeti, a ka patur më herët kërcënime, pra ka marrë ndonjë sinjalizim të mëhershëm për ndonjë kërcënim apo debat apo konflikt që ndoshta nuk ka qenë në dukje shumë i rëndësishëm për vetë kryeinxhinierin, por megjithatë personin i cili pala tjetër e ka marrë më seriozisht, çfarë ka deklaruar ai? Arben Alushi, unë, siç e thashë pak më parë Fabiola, pata një komunikim atë, por edhe ato që ka raportuar ai në për grupin e hetimit, ka deklaruar se nuk ka patur asnjë konflikt dhe nuk ka asnjë dyshim se kush mund të jetë autori i kësaj zjarrvënie sipas tij të qëllimit. Ai dyshon vetëm tek puna e tij, i cili ai ka disa vite që punon, por mbi të gjitha është një banor i kësaj lagje, për të themi që nëse ka një dyshim se ka parkuar makinën disa herë dhe personat e tjerë janë shqetësuar dhe i kanë vënë në zjarrin në automjetin të tij, ai ka shtëpinë pikrisht në këtë zonë dhe jeton ku që prej vitit 2013 dhe automjetin e ka lënë por në të njëjtin vend për gjatë këtyre 11 viteve dhe nuk ka patur asnjë shqetësim nga banorët e lagjes, me cilën nuk e pat në një përkim apo diçka të tillë. Të gjithçka i lidh me postin e tij të punës, ku edhe aty nuk e jepi shpjegim të qartë se thotë që nuk ka patur konflikte me persona të tjerë. Debatet që unë kam thotë janë brenda për brenda punës me inxhinierët e mi, me vartësit e mi që mbarojnë aty kur mbaron edhe dita punës, pra debate pune. E kuptoj. Mirë, megjithatë me kamerat e sigurisë, se padyshim edhe dëshmitë të vazhdueshme që vetë kryeinxhinieri do të japë, do të zbardhë i ka të gjitha mjetet, do të zbardhë edhe këtë ngjarje për të kuptuar se për cilat arsye dhe kush është autori i kësaj zjarrvënie të automjetit të kryeinxhinierit të OSHE-s. Leonida Musaj, unë të falenderoj për të raportin dhe informacionin që përcolle.